Paisja me kasa fiskale e bizneseve gjatë 10 vjeqarit të fundit nga anë e drejtorisë për gjithë të tatimeve dhe Ministrisë Financave nuk ka siel përmirsime në mbledhjën e të ardurave dhe ullin e evazionit fiskal. është këj përfundimi një auditimit të kryer nga anë e kontrolit të lartë të shtetit i miratuar nga kreu i këti institucioni në fund të djetorit 2019. Në auditimin e performansës me tem efektiviteti kasave fiskale në rritjen e të ardurave tatimore të ushtruar në tatime e financa, ushtri edhe në gjasht drejtori rajonale tatimore, Nga auditimi, thot këllëshër, rezulton se shuma prej 26.5 milion euro të shpenzuara për 27 loje të kasave fiskale në përdorim nuk ka siel në një përmirsim të dukshëm në të ardhurat tatimore nga të vëshë e brendshme apo nga tatimi i fitimit. Nga 155.000 kasat e instaluara në total, 34.000 të tyre të të jem nëndosur tek biznesi i vogël. Instalimi dhe përdorimi pajisjeve fiskale është interpretuar nga organet qtetrore si Shkopi magjik, për rritjen e të ardhurave tatimore dhe uljen e evazionit fiskal. Por me gjithë koston e konsiderueshme në implementimin e tyre, paisjet fiskale nuk kanë patur efektivitet në rritjen e të ardhurave tatimore në bugjetin e shtetit. Në krasim me vitin 2009, ka rëndjeshëm pesha e të ardurave nga të vëshë që mblidhet nga tatimet. Kështu raporton këllëshë në 2009, tatimet mblidhin 30% të të vëshës totale, dërsa për periudhën nga 2010-a deri në 2018 pesha mesatare të vëshës mbledhur nga tatimet ishte 24%. Pra, pavarësisht rritjes e gjiro se raportuar nga kasat, ajo që konstatohet si pas këllëshë në periudën 2017-2018 është ullja e raportimit mesatar për kupon. Kontrolli i lartë i shtetit vëren për mes auditimit se mungesa e objektivave dhe një strategjie për pajisjet fiskale ka quar edhe në dështimin e luftës kunder informalitetit dhe evazionit fiskal. Për kundrazi, politikë bërja në dekadën e fundit ka rritur vetë masat në shkimore ndaj biznesit, thot këllëshë. Duhet theksuar se politikë bërja në qështjene kasave është fokusuar më shumë në aspektet teknike të kasave dhe të rritjes masave në dëshkimore për të tim paguesit, në rastet e mos pajisjes me kas fiskale dhe të lëshimit të kuponit tatimor. Kështu, për periudën 2017-2018 janë konstatuar 9.328 rastet të shkeljeve për kasat fiskale, për të cilat tatimet kanë aplikuar gjoba në vlerën prej 536 milion lekësh ose rreth 4.3 milion euro, që përbëjnë pothuaj se 10% të shpenzimeve gjithsej të bëra për kasat fiskale që nga fillimi i implementimit në 2010-ën. Si pas kontrolit të lartë të shtetit, edhe kriimi së fundmi i faturës elektronike e invoice me qëllim gjurmimin dhe identifikimin në koreale të transakcioneve që kryen biznesi, bartë disa rrisje, mes të cilave ka vequar rritjen e kostos për bizneset nga mos përshtatja sistemi të ri me paisjet fiskale aktuale.